Kjo fundjavë do të flasë me gjuhën e letërsisë. 21 shkrimtar nga 10 vende europiane pritet të mbërrinë në kryeqytet për t'u bashkuar festivalit ndërkombëtar të letërsisë. And this town is a big shoes but little steps town. Ministra e Kulturës Kumbaro vlerëson përpjekjen e këtij festivali për të paraqitur me disa evente më shumë në këtë edicion të tij të dytë, por edhe dëshirën që vitin e ardhshëm kjo traditë leximesh të shtrihet edhe në qytete të tjera të Shqipërisë. Nesër kemi një iniciativë fantastike, Tirana lexon. U shpresoj që si vjet kemi Tirana lexon dhe vitin tjetër të kemi Shqipëria lexon. Ndryshe nga sa edicioni i parë, ky festival vjen edhe me nismën Tirana lexon, një sër aktivitetesh ku cili do ka mundësi të lexojë autorin e preferuar apo të ndihet vetë autor. Vetë qëllimi i Tirana lexon presupozon bërjen masive të leximit. Pra që çdo kush që ka dëshirë të lexojë, qoftë nga autor të huaj apo shqiptar, nga krijimtaria e tij apo nga autor të cilët ai preferon, me një libër në dorë të lexoj. Terezia Mora, Andrej Nikolajdis, Ben Blushi, Carlos Serna, Ornella Vorpsi, Carmina Abate, apo edhe Kim Mehmeti, janë disa nga autorët që do të lexojnë në skenat e teatrove në kryeqytet. Në këtë edicion, në dallim nga i pari, jemi përpjekur që të sjellim diçka të re, ta zgjerojmë atë. Janë gjithsej të ftuar mbi 20 autorë, të cilët do të lexojnë në 3 ditët e festivalit. Ajo që është e veçantë e këtij festivali është sjellja e autorëve, për të parë disa autorëve shqiptar, të cilët jetojnë dhe shkruajnë jashtë vendit. Leximet nisin më 29 tetor dhe do të vijojnë për 3 ditë jo vetëm në skena teatrale, por edhe në kafenet e ndryshme letrare të kryeqytetit.